një 27 vjeçar nga Librazhdi me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Është arrestuar nga policia e Elbasanit. Albi Biçaku ishte shpallur dy herë në kërkim për dy vepra penale, për tentativë vrasjeje dhe për shitje narkotikësh. Ai është një prej antarëve të grupeve kriminale që policia arrestoi pak ditë më parë në kuadër të operacionit antidrog Rjeti. Biçaku lokalizua mbrëmjen e së mërkurës në Prenjas dhe ju vum prangat. Në shkurt të këtij viti në një lokal në Librazhd, 27 vjeçari ka tentuar të vrasë me armë një person me të cilin ishte konfliktuar më herët i vllai. Nga të shtënat mbeti plagosur në këmbë një tjetër person që ndodhej në lokal. 27 vjeçari u largua nga vendngjarja dhe u shpall në kërkim, ndërsa i vllai u arrestua. Gjatë kontrollit në banesë u gjet një kallë plënd plasëse, një pistolet, fishek dhe 560 gram kanabis. Gjithashtu Albi Biçaku u shpall në kërkim në 29 qershor, pasi gjykata e Elbasanit saktoi masën e sigurisë, arrest në burg. Ai akuzohet si pjesëtar i një rjeti kriminal me veprimtari në fushën e narkotikëve. Albi Biçaku është i arrestuar i 52-ti operacionit Rjeta.